Të qëndrojë në sinkron me kinematografitë botërore, për Kino Hyrije Hana në Gjakovë tashmë është bërë traditë. Filma të shumtë, premiera të të gjitha zhanreve e për të gjitha moshat, çdo javë shfaqen në ekranin gjigant të kinos. Filmi Michael do të jetë premiera e javës në kino, pasuar me filmat e shumtë që do të shfaqen. You're strong. You're beautiful. You're the greatest of all time. E premta fillon me shfaqjen e filmit The Super Mario Galaxy Movie në ora 18 dhe përmbyllet me premierën Michael, që shfaqet në ora 20. Sa i përket të shtunës, zhanre të ndryshme janë përzgjedhur, duke filluar me filmin The Super Mario Galaxy Movie, që shfaqet në ora 13, Scary Girl ora 16, The Magic Faraway 3 në ora 18 dhe dita përmbyllet me filmin Michael ora 20. Ndërkaq ditën e diel, për adhuruesit do të shfaqen 4 filma, duke filluar me filmin The Magic Faraway 3 ora 13, filmin The Super Mario Galaxy Movie ora 16, Beast ora 18 dhe dita përmbyllet me shfaqjen e filmit Michael ora 20.